Sezoni ka mbaruar, por qetësia dhe pasha që të fal e gjithë via bregdetare e Adriatikut, sidomos në zonën e Shërretit, aty ku jemi pozicionuar dhe në këtë moment, është e jashtëzakonshme. Jam në të djathën time me Zotin Gentian Jaupaj. Ka ekzistuar gjithmonë një mendim kolektiv që Golemi Çerreti ku përmendën sikur ja ta shohën Durrësit. Çfarë kanë me Kavajën këta? Pse nuk është bërë ende e qartë pozita e Kavajës, le të themi, me gjitha këto pasuri natyrore që ka. Në fakt është një problematikë që edhe ne e trajtojmë shpesh edhe në institucionin ton. Kjo ndoshta ka mbetur edhe si pasojë e mentalitetit, nuk di të them sakt. Ne jo parasysh në hyrjet Kavajës kemi vënë një tabelë të madhe, mirëserdhët Kavaj, që ti tregojmë gjithë turistave që vinë vizitojnë vijën tonë bregdetare që jemi në pikërisht në Kavaj. Ka pasur edhe një tendencë gjatë viteve për t'i marrë sa më shumë territor nga bregdeti i Kavajës edhe për t'i dhënë Durrësit, por tashmë ne jemi mësuar me këtë gjë dhe s'kemi duhet të pranojmë. Pavarësisht se ne po bëjmë betejën tonë institucionale që ajo pjesë e vizë bregdetare nga Proja Gajt e Matan që është marrë Kavajës të rikthehet përsëri. Okej, ju jeni drejtor kulture. Cila pjesë e kulturës ka qenë më e frekuentuar nga turistët për këtë vit? Edhe si është përballur Kavaja me turizmin këtë vit? Është më preferuar Golemi apo Çerreti? Kush është më luksos njëherë? Çerreti më duket. Më luksos është Çerreti, por edhe mali i Robit dhe Golemi nuk mbetet mbrapa, pasi në malin e Robit kemi disa nga resortet më të mëdha që ndodhen në Shqipëri. Nuk dua të përmend emra për efekt. Jo vetëm për efekt publiciteti, por edhe për të mos i ngelur qefit disave që mund t'i harrojmë këtë aspekt, por janë me të vërtetë investime super serioze dhe tërheqin mijëra turist, jo vetëm vendas, por kryesisht tuaj. Kështu që edhe Golemi është pjesa e malit Robit dhe Golemi është mjaft luksoze, edhe Çerreti po përpiqet që të arrijë atë stadin edhe Çerreti ka një specifik veçantë, i cili është pak a shumë si një plazh rezidencial ku ka disa komplekse, ku njëri ndër ta është edhe ku jemi ne aktualisht. Ka disa komplekse rezidencial që i quajmë ne ku ka edhe pushues elitar, por jo vetëm. Është një zonë e cila është praktikisht në zhvillim, ku vazhdohet me infrastrukturat akomoduese, sepse normalisht kërkesa është e lartë, ndërsa pjesa e malit Robit dhe Golemit në këtë aspekt është thuajse e zaruar, sepse janë pothuajse të ngritura të gjitha strukturat. Kavajësit ku pushojnë kryesisht? Kë kanë vendin e tyre të preferuar? Vende sekrete, na i thuin çik? Kavajësit pushojnë në gjithë vijën tonë bregdetare, që është thuajse 20 km, nuk është se kemi ndonjë preferencë të caktuar, por plazhet, po themi të vjigjra janë ato që janë më të preferueshme nga ana pushuesit lokal, si për shembull plazhi i Forsilukut, plazhi i Generalit, por edhe Çerreti, Mali Robit, Golemi, po ashtu Karpni janë shumë të frekuentuar. Mirë, do shkojmë te disa prej tyre, do shkojmë me Arbër Xhajën pas pak. Shumë faleminderit, Gentian. Faleminderit edhe ju.